Gili, Edona, Kaltrina dhe Genta kështu dukeshin para 20 vitesh. Gili, Edona, Kaltrina dhe Genta në imazhin e vitit 2013. Të gjitha këngëtarët e estrades njihen për stilet e ndryshme, duke shkëlqyer në çdo kohë. Po ashtu edhe për zërin e dalluar që kanë, duke ndezur atmosferë kudo që marrin pjesë. Këtë përkushtim për veten, të gjitha fytyrat e njohura dëshmojnë që në çdo kohë kanë qenë të dalluara. Në një imazh ku shihen Gili, Edona, Kaltrina dhe Genta në vitin 2013, ato shkëlqejnë me rregullimin që kanë realizuar në atë kohë. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.